الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته الصبح بدا تعالى من عليه طلعته وعليهم أجمعين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفك أسرنا وتولى أمرنا واستجب دعاءنا يا مجيب السائلين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين. إلهي بأعلى أسمائك وبدم شهدائك انصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، صدق الله العظيم وصدق رسول الله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. جماعة درشم حمدي رفل من دريمي تقن نظريس الله ذو الجلال صلوات الجوش بتداشن الله محمد مصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم كرسلوج تونة الله ذو الجلال يان چه الله تنا بان أحفة مكرت ورزوتي چه كت عبادت تطير نبايم الله إن شاء الله قبول بان. جماعة درشم الله إن شاء الله ركت عبادت edhe narun për shijeve edhe alhamdulillah këtë rahmet të cilin Allah i dhëgjall pra e qonë të ne këtë shi, këtë dreqet Allah i shala me të mira ja rabbel alemin. Dhe zoti që asë njëhet mahrum mësë në bojnë nga pikët e shijeve të dhëgjallin ja rabbel alemin, mësë për neve, për hasër dhe për neve të ative të mire dhe vlatë dhe të zëndikimi në përshpijet tona ja rabbel alemin. Së ndërsa ne do nere nuk e meritojmë asë një pinë për i pishka dhe të shimit më ranë, mirë po, Allah i vëzgaj pra, pra tisa ditë mune pata një ligjerat të thash, Allah i vëzgaj pra, edhe në qovë të ata nuk e meritojmë, ndo njëherë nuk e meritojmë asë një pikë të shimit, mirë po, për hirë dhe ndërë dhe e vladve dhe atinëve sabive, thmive që i kanë në përshpia, unë e jatë qoj shimin, Allah i shaa Allah, gjithëherë me të mirë në shonë, ja rabbel alemin. Të i kemi të pjekje njënën për lasën nuk koka. Unë e kam thonën pjekje të josë kërë cilë qëra vjetë ma kërësha kërë të arë dhe të me e lëzdu me edhe për qërë ja pjekje të jashtë arë mamë në kemi a hishë më tjenë. Gje përmendët o gjose inati i tisaati i alimit është i barabartë me adhe të pengamberi kur nuk duhet me i bar i taatë. Në që e përmendëm duket e pikja dhe atëmja kur nuk dohet me i bo i taat, që e përmendëm i taat me i bo alimit hoqës është të kër me i bo Muhammedit alihi salatu o salamit me ja prishën me i bo zullume dhe keqë imamit hoqës i cili është në të vendin e ratë është të kër pengamerit alihi salatu o salamit dhe ka thënë Rasullullaj el ulema dhe rasatul enbija djetarët janë pasardhës të pengamberve të Allahit dhe zhëllal. Me gjithë unë e këtë pike pata një të ateki mërënda ligjeratës sotit që e kemi, mirë po kjo pjekja dhe të ateki një hadis prej hadisën të Muhammedit alayhi salatu wasallam. Ndoqë ma nuk ka vetëm këtë dunja prej alimëve, djetarëve dhe imamëve, xhallarëve, haxhilerëve, të magjinëve që ne kemi dobi. Ne edhe në atë dunja edhe me qenë se jemi në gjennet, edhe në gjennet kemi me patën nevoj për me i vetën edhe me navonën sheja, signale për punë të mira hoxhallarët ulema. Një hadis për hadisëve të Muhammedit alihi salatu wasalamit i cili është kështon thot, Resulullah alihi salatu wasalamit në gjennet Allah i hadisi është në Muslim e transmiton muslimi thos, në gjennet Allah i do që thoje atinve gjennet live shka doni, shka doni me hangër lipi, shka të ju shkoje mendja, shka të dojnë Allah i thos i kini këta shka doni me pi, shka të dojnë, shka të ju shkoje mendja do të kemë lumej
prej prej lëjtit komum, lumej prej kortit komum. Shka doni, a doni disha qeter shuj, a ka, a doni ala disha qeter, nuk din më shka me lipën. Hoxën jo me shkët dunja, edhe na dunja ki e me pas nevoj për hoxën, ama i hoxën që nja është taglan, a jo që mirë, edhe na dunja në gjennet me qenë se jemi, ki me pas nevoj të i edhe gjithë kush, edhe onën dërsa ka me pas nevoj për atë hoxën të mi cilin kam su, Allah i të që thoje, a të një alama, nuk din më shka me lipë, bolë ma, lipën me hongër, i rrasën barkën, lipën me pi, tamam, a të një alama, disha thojnë, a do një ala, a ka nevoj ala, disha, Allah ju thot, a do një ala, ma, nuk disha të lipin, a i disha bojnë, e bojnë një gjithë shumë të mirë, e bojnë një sjellje që zdoti e dozë prej gjennet live, dhe ata të ju thonë Allah dhe, a do një ala, disha, ata shiren në med veti, edhe njoni me sjetit që bojnë, japin një sharete dhe sheja, dhe me ke, është hoxha atin atë me zlisë ko Allah ju thot atë do një ala, kalzoni, shka një shkon menja, e këshirin hoxhën dhe me ke, hoxho, shka me lipë dhe se spodime dhe me lipë na, hoxha ju thot ju jam shenj, në gjennet kjo, ju jam shenj ju thot, thuni, edhe këtë me një zonë, o zot, të mirat e tua mos, mos kanë të kenjo Allah, me hangër, gjitha të mirë e kanë, jarat, dojni me pati, tirën tanë dhe dojnë të shokë. Nuk i shkon mendja gjematin me e lipket. Mirë po, të e fshirë hoxën alimin, a ju jatë shenjë që që edhe që ketë. Edhe që kjo në fësan vetëm ka metën gjënet, se gjitha dëshira që janë plëpsu, vetëm kjo ka ngejtë. Allah inshallah këtë ka hajri. Pra, i ta ati bat ati cili janë regull, ta ati cili nuk janë në regull, mëzët Allah, pëjraki, mëzët Allah, banzina, mëzët Allah, bëndë një haram prej haram edhe qerat më loja. Atëre, s'ka i ta, asë babës e dhe nanës i ta atë, la ta atë li makhlukin, fi ma si e til khalik, nuk ka i ta atë, të një njeri si li bëndë gjunahe. Nashke hoja, nashke alim, nashke aji, nashke domaqim, apo nashke babë edhe ndashke nana me qenën i ta atë, në haram nuk ka, pa asë gruja burit nuk ka i ta atë në haram, në atesh ka shkelet norma dhe ligji Allahit Zulgjelal. Teman e sotit e kemi islami fe e dashuri, islami i cili kam bjev dashni të njerëzit. Zaten gjemati dërshëm dhe Allah i në Kur'an i Kerim e ka përmendur, e ka përmendën një pjesë prej pjesës trupit. Pjesa e trupit është ajo e cila është zemra. Në zemër, thot një prej dietarëve dhe prej ulemave, në zemër do të jetë një lloj peme. E cila pemë në zemër dhe zotëm këtë janë, ama dikush dashurin e shfrytëzon në haram, dikush dashurin në halal. Për këtë ne shafolmi, për atë halalin e për kemi fjallë, për atë që ka zoti e do, një pëmë në zemër, rojtë asaj pëmës janë të ajë cili e donë. Rojtë asaj pëmës janë të ajë cili e donë. Të kush, të Allah, ne jemi musliman, edhe muslimani e ka kështo, nuk donë që tërkanë. Më shumë se Allahin edhe Muhammed Mustafan, edhe vladin edhe, edhe gjalin, edhe vajzën, edhe shpirtin edhe, edhe mallin edhe, nuk e do se edhe Allahin. Kër e pranoj fejën Omeri, radi Allahu Teala anhu, Muhammed Mustafaja i tha, ja Omer, si u bane, tha ja Resul Allah, në jam bo, po e du Allahin, po e du edhe pejgamberin, Ja Resul Allah, mirë po, për e du edhe malin, edhe e vladin për e du. Tha ja Omer, Allah imani jëtë të ka kompletu. Ne në të dërë, tha ja Omer, si u bane? Tha Omer, ja Resul Allah, jam ba tha sot, tha Elhamdulillah sot jam. E du Allahin edhe Muhammed Mustafan, ma shumë se malin.
Ma shumë se balin, ama e vladin edhe vetë vetën ala ma shumë. Pa Allah se kje ta ma mja omer. Imani jo ta Allah ta kompletu. Ne mas nesër, në ditën e ditë, fa ja omer si u bane. Fa ja Rasulullah u bona, e du Allah ma shumë se balin edhe e vladin. Fa vetë vetëa, fa vallaj Allah. Në ditën e tretë, kur erë fa si u bane ja omer. Fa ja Rasulullah, jam bata. E du Allah edhe Muhammed Mustafan ma shumë se mallin, ma shumë se evladin, edhe ma shumë se vetë vetën. Ma shumë se mallin, evladin, edhe ma shumë se vetë vetën. Po si ma shumë se vetë vetën? O që a ka po t'i ku që e ka ta është ma shumë se vetë vetën? Po, edhe ala ka. Ata të cilë shku në luft, në luftën e Uhudit, në luftën e Bedrit, në luftë Gazvetul Mauta, në luftën e Hëndekit, në luftët tonë ato që ju banë, dhe shkun në luftë, për Allah shkun, në shkun për interes, aj, edhe evladin e kalon, Allah, ma shumë se evladin e ka dosh, edhe mallin, ja ka këti shpinën, se Allah edhe Muhammed dhe banë, ma shumë e dosh, mirë po, edhe nuk e ka vetën, edhe vetë vetën, se edhe vetë vetën e ka qitën në rezik, ndoshta edhe shkon edhe nuk të në vdes, përsha, vetëm për Allah, vetëm se Allah në dhullal e dohë dhe Allah në kadeshë. Një prej djetarëve dhe ulemave në nërën fillim, e bojmë një hirje, dashnia, dashuria ndaj Allah, e tona islami është veje dashuris, që në lip dhe kërkon nga neve, që të dashuromi me zveti, kemi dashni me zveti, domi me zveti, të kemi vlazni lukë, të kemi bashkim, të kemi afrim me zveti. Një prej ulemave djetarve, mirë po djetari i urtë, me urtësi, plët urtësia dhe hikmetin vetë vetën a jalim dhe djetarë, ka lënë rëdhëvorave, kër e shëfë rëdhëvorave e shëfë, një grue, e cila grue se një vërë ishte ndalën dhe pokanë, po i dalin lëtës, mirë po, kështë shumë për e shikion që ashtë kajtë me pokanë, dhe për i thotë, oj loke, oj nanë, se kanë, se që kështu, si që farë kajtë me i të kajtën, i tha jo lokja, orë ti, orë burë, orë hoqë, në ka dekën një gjallë për malë e pata dhe ajë në ka dekë, e pa atë e halë që ka dekë ajtë, ja që gjithon gjithë ditën, e gjithë nësë kje për kajta, shka me bon qatë e kam patën, edhe shkoj hoqja e la ma të grujën, e vetën hoqja vë një shka puna, tha në gabimi asajan, hoqja e për një shfar gabimi ka jo, gabimi asaj është, se është dashuru tepër të një i cili, e ka dashë dikan të një i cili vdes. Nuk e ka dashë Allah i cili nuk vdes asë njëherë. Po e dashë i shumë u lirë për atë vladin e vetë. E pëtën shumë edhe kur i vdishë nuk diti që të boje, edhe mas një kohë, thonjë se edhe i dullë në mend o Allah katë ajo, ajo nana, ajo gruja, ose sigur në kohën e Zotit, vdes një evlad, Zotin shala kuj, më t'jashtim, mirë po vdes, kemi shka në bo, me inekësia të eru të e majtën, me inekësia më salakatën pimenle, ja, muslimani e ka kështë, e do evladin, e do mallin, mirë po, kur t'ja mare a i cili, ja ka falen, kur t'gjanë në këto tjetër, ja shka se, o Zot, te i evave, dhe te i emore, ja, rabbel alemin. Kjo është ajo që Allah i dhëgjaj pra i ka thonë Muhammed Mustafa Kull in kuntum të hibbun Allah Fattabi'uni yuhibbukum Allah O Muhammed sallallahu ta'ala alaihi wa sallam Thuju, thuju atin dhe mushrikve Thuju ensarve, muhajirve Bënja medije Si t'jena ta Që ata thëshin edhe jahudit Edhe jahudit edhe krisharët Thëshin ne e dojmë Allahi Ne Zotin e dojmë, mirë po ti nuk dojmë. Ne Allah në dojmë, mirë po hoxha ti si s'po na duke dhe atë shalin njësë mirë t'lamë shumë. Gjibën e përlanë, orë burë, më të këshirë pamjën dhe, të këshirë atë realitetin, këshirë i fundë, këshirë i vjajtës i njërta të të rëthuën, më të këshirë të atë pamjën, nuk ka kravatë, ja, po ki nuk mund të të mukonë, nuk pe ajke baklavër hoxha, si më sa aja mëllësinën nuk ka hoxhë, më të më bon hoxhë për në angra mëllësinë, a që bade? Këta nuk janë vjallë, vjallë të ilmit, këta janë vjallë të muhabbetave, këta janë vjallë të dhomave, o Muhammed, thuj, o ju jahudi, o ju mushrik, o ju krishtarë,
in kuntum tuhibbun Allah, si ta duni Zotin, fattabiuni, edhe hasni mazmeje, hasni mazmeje, si ta duni Allahin, hasni mazmeje, yuhbibkum Allah, se Zotin juve ju do. Si ta duni Allahin, ngoni mu, si ta ngoni mu, Allah i ka me ju, dashtën juve, edhe ka ta do Allahin, Allah i jetë mira, jetë dërëgjët. Minjës dhe vektë Resulullah aleyhi salatu o salami Ebu Talibit, një ditë prej në ditëve të nëjëtën, minjën e vetë, dojke Resulullah që ajta pranoj e fejtë, mirë po, nuk i pranoj, nuk deshti, e deshti Resulullah, mirë po, nuk deshti ta pranoj e fejtë Allah. Mirë po, Resulullah kishte dëshirë shumë që pa i të pranoj e fejtë islame, për deri sa dhe Allah i dhullani tha, në kuran grim, inne kelem të hdimen ahbet, ja Resulullah, velakin Allah e jehdimen jesha, o Resulullah, o i dashmi jem, te i, në të ne urzon, te i ka do, Allah i ka do, kush ta kërkuj e prej Zotit, që atia jep Zotit, minja jetë sa të dashën me uvzu, edhe nuk mundës të uvzotaj, i tha minja vetë, i tha Resulullah, i tha, ja Muhammed, o Muhammed, o gjali vlavit tem, tha elhamd, tha shikir, tha, Zotit ka dhanën, bërë dhate ki Zot, ti shka përthu që janë Zotit dhe ti pjepë nga meri, i ati Allah, dha shumë të mira, dha shumë shokë bane, o Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, Resulullah i tha minja vetë, o aq, o mi, edhe të i hinë këtë fej, pranoj e këtë fej, edhe banu këtë fej, doj edhe të i Allah i dhe, vallahi, billahi të Allah, edhe ti ka me dashën, Allah i dhullaj, ma shumë se gjithë. O minjën, o ash, pranoj edhe të i këtë fej, dhe doj Allah, se Allah i dhullaj, ka me dashë. Tha Musa aleyhi salatu o salami, një ditë prej ditëve, ngriti dur, tha, ja o Rab, o Allah, o Zotien, tha, antregon, ka e do, se i ma shumë ti në këtë dunja, cilin Rab e do, cilin njerë e do, ma shumë ti, tha, Allah, ja Musa, pëse këtë pjeqje, te e vetë këtë pjeqje, pëse këtë luqje, tha, ja Rab, po dur, tha, ta di, ka e do, se i ma shumë ti, që edhe unë e ta du ma shumë atë. Edhe unë e ta du, unë kur ta di që ty e do hoqën, edhe unë e ta du vetëm për razin të atë. Kur ta di që ty e do një musliman, një haji, një dëvajqin i cilë ashtë i sinqerë, ta du edhe unë atë, vetëm e vetëm me u afru të ty, vetëm e vetëm se ty e do, tha Allah i dhe gjaj, e fa, në qërqja është to ja Musa, tha unë e du një rëbë, unë e du një njerë, një musliman, i cili musliman, ndë gjënëse, një vladit vërë, një muslimani, në kësrej dunjajës, nuk e një hiqë, nuk e ka fa, asë nuk ka më abet me ate, asë nuk ka folë, asë një herë, asë telefon, asë shonë, nuk e një, vetëm kanë ndë gjënëse, i ka ra një belan në kryje, edhe mërzitës ki pikë tonë, aja gjënë Palestin, jam rasin gjallin para sive, një muslimanit, te i kurta shifshë dhe kurta ndëgjojshë, gjumi nuk të rahat lëkë që në banë, që në rahatosh në asën prej asaj mërzies, thotë Allah i dhëtë, ja Musa, që qatë unë e du, që qatë musliman, ja të musliman shka e ka këshien edhe zdo me një për këshien edhe, ja, po unë e du që qatë shka, nuk e njëtë, hishë nuk e njëtë, vetëm njëti në gjamise, filani t'i kara një bela, edhe u mërzit, unë e qatë e duja Musa, doje edhe të jate. Në këntëm të hibbun Allah, se të bihuni ju hibbikum Allah, si të doni që Allah i të ju doje, hesni mas meje, se Allah i kanë ju dashë të njëve. Banu, banu musliman të sinqet, banu njës të cilët, e doni Allah i dhullaj, dhe Allah i dhullaj që doje edhe juve. Vinte pika, e cila pika është, dashnia për Allah, apo islami është fe e dashurin. Pashime se është islami fe e dashurin. Mirë po, qka me i bo atin dhe zemrave tona, të cilës kanë nevoj, ajo pema me ato rojnë të veta, do tjetë se Allah i rojnë të kete. Pse ajna ka falë neve. Ajo pema rojnë të gjithë do të kete.
kurse gjithët e ato i pene do t'jen dhe dhe madhe dhe turkme në ardhën për se cilën pun, për se cilin gjithë, se cilën vjaqje e boj, dhe aj nuk është razi, Allah nuk është razi, do të në vjene madhe. Këta janë ata gjithë ulemotën gjithë e ato i pëjmës që janë në zemërën e muslimanit. Dhe aj musliman nuk ka vend për që tërkanë zemër, jashtë ashe për Allah i dhulgjelaj. Dhe Allah i dhulgjelaj ka ja kalonën me leje të doje. Muslimani nuk e do, dikan që nuk e ka lonë Allah i nuk e ka leju, nuk e ka bo halal. Muslimani e do atë cili, të cili i cili Allah i dhulgjelaj ka thanën në Kur'an i kërim e ka përmendën, o Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. O Resul Allah, unë i duhet disa njerës, disa musliman të cilët janë trush me zveti, kanë dashni me zveti. Qëta musliman dhe qëta besimdar i duhet ja Muhammed sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam. Një ditë prej ditëve, Allah i Zulgjali thotë Musaj, nga dalë nga dalë duhin delë, islami, fejë, të shurim. Një ditë prej ditëve, historinë e përbara, të na vim të ajo kohë e fundit, e sotit, të zhjetë ne për e jetojnë. Musa alihi salatu o salamit, një ditë prej ditëve, Allah i dhulgjari thotë, ja Musa, a ke bërë diçka për Allah, a ke bërë diçka për rizane zotit. Tha Musa, ja rëfpa, kam dhonë sadaka, kam dhonë zeka, kam agjëru Ramazan, ata që e kemi bërë. Tha dhe jam falj, tha joja Musa, diçka për Allah ke bon. Tha ja Rab, nuk për e di, shka për do me më thanën për këtë. A kam bon diçka për Allah. Tha ja Musa, a ke dashën dika për Allah të i? A ke bon një shosh për Allah? Ta keshë një shosh, s'ke i dunjojës, shosh më të më riza lilla. Tha joja Rab, belalimin, ja Musa, si të dush me bërë që shka për mu, dhe une me dashë në ti, bëne që që kesh, bëne një shodhë vetëm për Allah, pa asë një shfarë interesi mëskeshe për ati. Mëskeshe interes për ati, kur që asë dunja asë në ajres, vetëm për Allah e ke bërë shok. Që kjo është starti dhe filimi i islamit, islami, fe e të shurit. Zatëm edhe kur ardhë në fillim islami dhe shpalja, kur ardhë në fillim i ardhë Muhammed Mustafar sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, kur i pa Resulullah të e bo azab Bilali, të e bo azab Jasiri, të i bo azab shokë të ratë, sun rike rahat dhe gjumin rahat sun e bajke, të i thonë shokë dhe gjerë, o filan, o Eba Bekër, o Abdurrahman, Bilalin jam të e bo azab, Bilalin e men më shpirë që janë shtu i dalën. Unë bledhën me një vend, ja Resulallah, shka me ban, a i dhe me shumë e ble Bilalin, me ble, a i për e ban azab, ja ka nu një kur të mëzë, në gjokë të në datë, të thonë Bilali, ahad, Allah jash nja, a i thëjke, dhuj nuk ka Allah, e heki gurin, Bilali thëjke, ja, Allah jash nja, kul hu Allahu ahad, Ahad, ju nalë më edhe frima për i nalët, zanë nuk ka, Bilal, ju nalë zani, gjithin të ngritën dhe përbjet, të thonë një është zoti, a i nalë t'i bike me shkomë dhe me kam gjikë, sa me shmonë, thuj nuk ka Allah, thuj të shka Allah, Bilal i dhege, gjithin dhe përbjet, me voljama, shmonke, gjithin dhe përbjet, e babekri, të dalë lëpës i lotojshin përsi, i bishin të poshtë në përfaqe dhe i shkoj i tha, se e shetë dhe burë këtë ropë kam qëfë të blej, tha shtrejt e shetë, në pas shqitën një ropë në të kohë, 10 dinar, 10 dirhem, ja lipi e babekrit 20 dirhem, tha hanin dash edhe shpotoj Bilal Habeshiun, se për Allah ta batu patën livën, kur bon hijret dhe emigrun, shkun në Medine, Muhammed Mustafaja, numri i muslimanve, numri i besimtarve ishte 90, jo ma shumë, 90 musliman ishin, qaqë statistika e atërshme që e tregon dhe historia historianës të zhete për tjelës, 90 musliman edhe prej ensarve, ensarët ishin Medinali dhe muhajirët të zhete ishin Mekkeli,
Ensarët u përmbashin prej di grupëve, prej di kabileve, Ausit edhe Hazrejit. Ausit edhe Hazrejit 180 vjet luft me zveti kanë bo. Hasanlëk, dushmanlëk me zveti 180 vjet. Mirë po, Islami ardhë, feja e dashuris, feja e muhabbet, feja e dashnis. Erdhe ata të ditë fisët i pajtoj Muhammed Mustafaja, u pajtun dhe u bon vlasnit me zveti, dashnifatën me zveti. Erdhe dhe po haqirët pej meke, Muhammed Mustafaja i mledhe dhe tha, sa u doni diqka punën e parë që u doni ta filloni këton në Medine, me u lidhën me zveti, me u lasnun me zveti, dashnime pasën me zveti. I than, ja Resulallah, në mësote si, sa jata, unë dha po ju lidhë di kati, di shok, për Allah, di vlazni, për Allah të amani këtë vlazni lukin dhe këtë dashnin, që të duni zoti me ju shpërble, edhe në këtë dunja, edhe në dunja, i bashkoj Abdurrahman ibn Aufin, edhe Saidi, të dit i bashkoj, sa ju të disa jeni vlazni prej sot e tane, dhe ju doni për i zatë zotit, jo për t'i shakjetër, vëtëm për i zatë zotit. Mirë po, ajo përhinda e ti, e ti Abdurrahmanit, edhe ti Saidi që t'i lishe, Saidi ishte prej pasanikve të Medinë, dhe i tha Abdurrahmanit, tha, o Abdurrahman, sa unë jam pasanik, sa shkurunë në Medinë nuk ka, sa unë e kam shpjen e madhe, kam pasoni bom, gjimësa e pasonis ti me ti të konë, e jo t'ja ma, shpejt sot e tane, shikjo, shikjo, kursën e marë më këtë, shikjo nuk është kurqon, një qëtër që e ka bom një, kursën e ka bom, ma asën e banë, të dëmë, sa edhe ti gëra i kam, një në ngruje, sa unë e peshloj, sa martoj e tëj, se ishte s'kishte, edhe i martu nuk ishte, shpijen dhe pasunin, gjithë, mere, edhe di gra i kam, së mund dush ti, jo unë së mund du, ti së mund dush unë e peshloj, ma si ta ka përdeja, di i detin, ka tërmuje dhe dit, martojrë dhe e jo qanë, Abdurrahman i shia, edhe ki nuk priti, me gjithë se sot është problem, me gjithë një me gjithën, një Said me gjithën, Abdurrahman në nuk ka, me gjithë se pret, na, ta zërë, a, me gjithë se pret, një morë mishtin që, pa bo, i thakë, pasunim që e kam kejt, në gjimë se jo që, dikëra që e kam njënën për e shloj, njënën të i mere, njënën le, le gjithë dhe unë, sa Abdurrahmani, sa ja Said, o vlavijen, për Allah u dëshnu, për Allah u laznu, sa jota, sa barek Allahu fik, dhe fi ehlike, dhe fi ezvajik, sa Allah i të vazh bereqet në pasunin tënde që e ke, në familjen tënde, dhe Allah i vazh bereqet në gratit tua që i kije. O, asaj, kalzoma ti mu pazarin e Medinës, ku ashtë, jo që tërshka, vetëm kalzoma ku është pazari i Medinës, ishte tregtari mirë, tregtari sinqer, tregtari i fort, dhe sa kalzoma pazarin, dojnë pazar, edhe kështë e pas pasuni, dhe për një kohë shkurt, Abdurrahman ibn Aufi u bo një prej pasanikëve të Medinës. Pse? Jo për një shaketëm, vetëm e vetëm dashnia, që ja u ka bëhë me dhije dhe bërsh dhe farë ja u ka bëhën Allah i dhëllaj dhe Islami i mëson me udashën me zveti. Kjo ishte kujtohën, kujtohën ta momente, momenti Abdurrahmanit, kujtohën momenti Bilal Habeshijës me Omerin radiallahu ta'ala anu, që kur që ne i kujtohën për para ose pleshtë tonë që shi kujtohën muhabbeti si ka qenë për para në katonë, një misafir me ardhën, në katon me një shpi, këtë katoni janë mbledhën. Apo, një misafir me ardhën, këtë katoni janë mbledhën, marrë se do të me shku të agjifilani, se e ka një misafir e ka. Marrë mës me shku, sigur mës me bojë i kramë edhe ndërë misafirin, këtë katoni janë mbledhën, në të sopën e burrave. I kujtojmë edhe ne kujtojmë këtë dashnin e islamit, islami fejë të shuris, që e kam jelë dashnin,
na niti nuk ka ditën katon, nuk ka ditën katon cilën shpi pohi, a është niti katon, niti moranës, niti grushinës, të njëshan, nuk ka këshirë niti a niti, në të cilën shpi ka hi, a më thamë niti kësa i shpije, ka hi niti, ka li buk, ka hangër, ka pi, ka ra dhe ka pushua ti. A sot ja, nuk ka, pse? Islami, feje dashuris, pa, a më thot, islam nuk ka, pra deve nuk ka dashuris, kur nëzatëm nipi, preja ditë kur jam shenën dyrë, dhe ka pi gjikën, dhe dyrë të mëdhoja, kur jam shenën nipi, preja ditë kur dhezna e hangër një pulë në këshi. Kur dhezna e hangër një pulë në këshi, preja ditë më jam shenën ftyrë, dyrë të ati nipi. Kur ardhë nipi dhe u të shuru me një vajzë mahalë, mahalën e katonis ju më shëllën dyrë të nipin. Pse u të ashuru nipin në vajzën e mahalën, katon ati, u të ashuru për atë dhe islamin nuk e kishtë të zaglan, imanin ja, imanin ja, imanin e dopë, dhe u të ashuru në vajzën e kojshis, dhe pre asaj dite, u mbilën dyrë në ftyrën e nipave. Një njerë, një smikë, pas burtmi një katon shumë mirë, më kujtohet, dhe me sot i kanë 37 vjetë, më kujtohet 10 vjetë i kanë bërë, një shkuri, në atë kohë, njës, pa 20 vjetë, apo, 20 vjetë, e ma pak që 20 vjetë. Pas burt një fmi, me një katon prej katonave, nuk për e përmejnë dhe emnin, me shkuri t'i kujtohet, një fmi pas burtën, 5-6 vjetë mija, 6 vjetë, 7 vjetë, bashkëmi nuk më kujtohet, dhe që unë e di se 10 vjetë, apo 11 vjetë i kanë bërë, Dinatë e 3 ditë, a 3 natë e 3 ditë, këjtë katonin kanë kanë kërku, këjtë katonin, gratë këjtë në një shpiri u mlevëshin, edhe këjtë gratë kajshin, së në diktoj që cila është nana asa e ati fëmijë. Së në daloj që cila është nana asa e fëmijë. Këjtë gratë e katonin të mlevëshin kajshin, Allah, Allah, shofo, hupi gjalli. Oj nënë, po sa mërë gjalli jona i gjallë në katon, orë birë, gjalli i katonit, a fëmija i katonit, së në diktoj që cina është nënë, a se këtë me lajtë, këtë me lëtë në zi, pse, dashni kishin me zreti këtë katonit, sabajnë e falqin, pej sabajnë tilshin, jasin e falqin një grupë, tri të katonit tilshin e kërku. Pse, para atë dhe kishte islam, erë islami i vejke katun, katunit i vejke erë imani, qitetit i vejke erë imani, u kalke një shpi, këtë katuni me gra, me burra, me kofa, me shumë ka zljarë, ma ba, sot me u kalke një shpi e kojshijet, së më intereson, a me një tem poten, se tivë të kojshija, more po kalke një, kojshija o gjanë, kojshija, Islami qështë satëm që kërë fillova atë historinë e kësa i tene fillim, për shapë i përmendi këta ta kthejmë pak të rakën, kthejmë i mra për pak ta shofti, pleçtë të tona thu a ma budal janë kona, nuk kanë dita shka është puna, këtë truq sot jemi bon pikje pes ka dashni alameti është një, përgjitja është një. Se atëherë, ma shumë islam, ma shumë janë konë kapë për islam dhe për vej, ta është jemi më të dopë, ma shumë kona për në gjavija në shanë popë dhe lërini, mirë për ma të dopë jemi, si ta morni prej të hoxha, ma të dopë hoxha lasë dhe për para, hoxha për si potini ma shumë, dhe ma shumë potini të dhe, sa glëmë po, sa glëmë që ma shumë potini, që ata kanë kri fakultete, magistrature, doktoratur, mirë po, islam së kërë për para, jo, sinceritet së kërë përbara, jo. Bilal Habeshiu dhe Omer, mas vdekjes Muhammed Mustafat, sot një janë, më më të arroj, sot një janë e kemi prej kërkesës disa gjemanë dhe rinjës edhe në pleshve, vdekje dhe Muhammed Ali Sarzami, sot një janë ishala tema, punë e krije dhe kjetë, vdekja e Rasulullahit Ali Sarzami dhe dhimët e umetit të Muhammed Mustafat, mas vdekjes ta Muhammed Mustafa alayhi salatu wasallam. Sot dia dhe inshallah jemi gjallë dhe shnoqe dhe rahat. Mas vdekjes Muhammed Mustafa u ndan shokteve, dulën, u largun, dulën prej Medine. Pse?
shumë dashni kishin me zveti me Muhammed Mustafan. Dullën prej Medine, pse? Thoshin, sum po bëj bal me het në për Medine dhe Rasulullah i nuk ka. Sum po bëj bal kur po thirë rezani me hinë gjami me panë mirabin e Muhammed Mustafan që tërkan. Bilali, largu, largu, shumë largu. Shkoj ku shkoj? Shkoj në Damaskin e Zotit, në Shamë. Mas një kohë, Omeri, radiallahu te ala anu, mas një kohë, kur u bo kryetar, shkoj në Shamë, në Damaskin e Zotit, dhe e kërkoj Bilalin, kur e gjithë Bilalin, shqyqon shfar dashnije, Islam, i cili Islami jam kam jelën, dashnin me zveti, kur e pa, o Bilal, ku i e be vla, a ishte zezak, zezak ishte Bilal Habeshu, kja, ku i e bre vla dhe e qafi Omeri, thamë pas ka marë malli shumë, o Bilal, thamë nuk të kujtojnë ato ditët e kalumë me shajkimi shumë me dina, a i ke harru, o Bilal, a në harru dhe neve, thamë Bilal i thamë, Allah, i pikur ka vdekë Muhammed Mustafaja, mos së më shkon menja me ardhën atje, thamë, o Bilal, thamë Allah i thamë meti Muhammed Mustafaja, dojti, hajde pak, hajde, bëna ziarat neve, në qatë nas, edhe një nas ma vonë, Bilali e shë në andrë Rasulullah, aleyhi salatu osran, në andrë e shë Muhammed Zabar, i thotë Rasulullah, o Bilal, a ka shpejt në harrove, o Bilal, asë për vjenë u vorri në Rasulullah, me bo ziarata, Bilali, me njerë i thotë, kërës hajde, mledhi plashën, rakët, se po hikmi, po shkojnë pas ziarat, po mojnë, po mojnë, po dalin një turnej, ku o Bilal, po shkojmë në Medina, kjetë e vlasit, po shkojmë atje, ku është mjëllën dashuria, ku është mjëllën vlasni lukin me zneve, po shkojmë atje, ku në ka mjëllë, në ka bone, në ka bone dhije, Muhammed Mustafa, sallallahu ta'ala, aleyhi wa sallim, atje po shkojmë, kjo ishte, tha Omeri, o Bilal, apo të kujtohëm, ditë të kalu me more, kur ishmi trësh me Muhammed Mustafa, shfar dashnije more kemi që gjo, edhe Omeri, radi Allah të ala anhu, edhe azuti Omeri, kur e pa Bilal, i tha, nisën me i kujtu, ditë të kalu me, se gjdo ditë shka të vene, nesër shka të vene, kërë me lip që këtë zotit, na me lip një atë kalu, mirë po, ata qërë kanë me lip që këtë sotë, dikush kanë me lip që këtë sotë, se sanë, se qëtë ditë kanë me ardhën qëtër. Tha, o Bilal, atë kujtojnë atë ditë, sa të mira kërën me, sa shtë dashni patëm në zveti, sa pata ja onër, më kujtojnë. Që që kja që kjo Omeri, që sa që kështë dashni, ja patë mjëllën islami dashni e ndaj muslimanëve, në mirapin edhe, të e falë namazin e sabahit, i një njani dhe e shpërthej, kore mitën, dhe i bon atentat kretarit të shtetit një islam, të falë namaz, namazin e sabaj, me thikim qoj, pimas shpine, thika e helmume në mojën e vetë, e helmume me helmë, helmi mëj rizik shumë. I ra edhe hiki, gjemati dullën, dullën mas ati i tazanë, diku shu afru të këshire shokën e mamë të vazë, kretarit e shtetit, a shumë e dëmdoja, shumë e shvërdheja, shka i bani, nisi gjaki për i del, Omeri, radhe Allah, dhe ala, anë ushja, e zedi Omeri, që shka tha, kur gjonë nuk tha këtër, tha, ku shkebre ajpe, isha Allah të konë dë një api musliman dhe pi vlasin dhe mi, tha, rahatohu, ja e mjërë në mumini, ma në rahatë, nuk kam musliman, nuk kam prej vlasin dhe donë, Ni, jo musliman të miti, fa elhamdulillah, shikir që ma ka sel zoti me shku për thikës qafirit e jo për thikës muslimanit, elhamdulillah, edhe me vdekën se kam gajle ma. Shikir për zoti që ma seli me shku për plumit ose për thikës jo muslimanit. Sa shkojnë për plumëve tonë? Për plumit hojës, sa njerëzë desin zotë, ha? Sa njerëz vdesin për ati shavend, sa fin e parën, sa fin e dit, sa musliman vdesin në medveti të uvra. Fa elhamdulillah pa që, jo për dorës qafirë, shikirë elhamdulillah, i dojnë shpirëti. Kjo ishte, shka kalzoj që me këtë, në momentët e fundit, kalzoj Omeri, radhe Allah, dhe halë anhu, kalzoj të,
E do vene Allahit. Allah e ka të imanin e fort. Allah është i ka për islamin. Dhe kur gjo, këtë për i pranon, këtë dunjoja mbi kokën ati mera, vetëm një punë nuk e pranon. Me shku për i dorës një musliman, për i vlavin vetë, vlavin vetë me e mi, që kështë për e pranon. Muhammed Musabaja alaihi salatu wasalami me një hadis për i hadisëve të ti i thotë, والذي نفسي بيده باشا اته اذلي شبيرتي ام اش ندورت اتي نوك يكيني ايماني نساقلام نوك يكيني ايماني نبلسو نوك يلي نو اسلام تقاب اش نسكر شدون حتى تحابو درسة تدوني نمزلتي تكيني دشني لاني لس مزلتي edhe nuk u donin me vletit për deri sa nuk e shprenja të dashni e la edullukum ala shejin apo donin që kalzojnë i diska sa Muhammed Mutabaja shokrëvet që të regoj diska që si ta bënja të pun u dashnoni me vletit kimi dashni sa në baja Resulullah sa efshu selam e bejnekum jep një selam për shundet mund me vletit edhe kur për shundetësh ka thonë është se vatë, kur t'i fëllë është dikuj, shkojë buza në gazë, është shumë se vatë, shumë sadaka e madhe është, sa me ju shqe, sa një që një tima një djetarë vatë, kur t'i fëllë është vlavit tënë, selam aleikum, edhe shkojë buza në gazë. Jo, hunën e ke bo në një anë, i bo vetit pas më leti, edhe selamin, i be pishma najtë që t'jep selam ti. Po selamin kur ta jip një selam, edhe kur ta jip një selamin, që e pak atë buzën nga buzëqe që pak më tirën e ati vlavitan, se Allah i do ata Allah. Kur që mjellë, këtë dashmi, Muhammed Mustafaja, një ditë për ditëve, në zhishën ati edhe pendali, nesër vazhdojmë dhe kjo teme në zhirje, këta këtë është, do të përmimi ata dashnit e sahabëve të mëronë të vazhë bëj sahabëve, dhe dashnia në fund, dashnia e cila është dashnia haram, që e ka bo haram Allah e dhe dashnia kërkohet, dashnia për Allah, për Resulullah, për Muhammed Zafan, dhe dashnia në zlazilëkit dhe familje, kuptohet me zveti, një loj dashnia e ka bo Allah i haram, inshallah, dhe da bojnë me dhija te. Muhammed Zafan me qërizën e datë një ditë prej ditëve, që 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 shëllë kanë njëllën dashnin me zveti, kanë gjemati mirë, kanë dhe një pasanik, një zëngin i asaj kohë, mirë pa i pasaniku atë gjibën e vetë dhe kaputin e kishtë e shlu. Si pasanik ka ashtë, ka ashtë do të mja shlu urbë, do të mja gjanu, me bagel mja qelë. Edhe ahunjët e Resulullah dhe ka gjanu gjibën e ka shlu, e shqyqon Muhammed Mustafaja, peshete nuk ka shumë tërbije të mëgjlisit, mirë po. Nuk folë kur gjanë Resulullah, erë një fukara, një shkoq, një lopë, kur erë i fukaraja, e pate, të ki pasaniku ka vend dhe agi, pja ti erë dhe hullë pja i, taj afër nga ta ti pasaniku, edhe me sigurin dhe shta, e ka prejk pa ka gjibën ati, e aji pasaniku kur e pa, kur shu ka hunjë nga, o gjo kejta ma, kur për i të shot do kolla shajkije, atë setër në gjo, viran kejt shkoq, do gjo marrë, te dosh me ek me ati, shka janë të veshtë mirë. Ej, Resulullah i ka esh me kësi njerë. Kër e pari se kështu ka ofru nga, gjibën e vetë ngrejti. Dhe me ke, mos kja preke, a i se, në një lomash. Një fukara i ngrati, shka të rumë. Kër e pari, manë të vaja, i tha mos, mos a është lanë se nuk banë, shka po me ndonë? Apo tutër se ngrejti atë gjibën tonë, apo tutër se po të men nga pasunia jote ki fukaraja, a më skujtove se po ta jetë fukarallëkin ti. E pas e ka boj, se me ndjemëllojt Allah i nuk i do, ata shka rritën ma në shumë. A ti në se vartë me ju majtë në qëta. Ki për me bom për ata në se vartë, ata që ma në shumë, unën të përbjet, a ti në mësjuberë. Mësjuberë se ata që helin qarë për lajë. A ti me kur mos ju berë, dikuj sa, atë mos kur ju vishë selam, mos ja mangë sa se, a i tana mos si të mare ndorë, vëllaj ka zemi kime bapja ti. A i qëri rritët, a ti rritju. Shef selam, punën të përpjet, a ti që shashton dorë se va, ma shashton mi dhonë selam.
ai cili është e ka kokën e ullë, ati që është në dorë, me i dhonë dhe selam, fa Rasulullah, masi a dha këto fjallë, a i pasan një kujta, ja Rasulullah, gabova, ja Rasulullah, me ndje ma zia ma qoj dhe ma boni këtë, fa shaka, që me botha une për me ma falë zoti këtë gjëna, fa kërkoj falja ati bukarat, kërkoj falja ati bukarat, dhe jetë që ka qëta da ka, jep që ka qëta da ka, edhe që ka që ditë ban i sikfar, që të dush me ta falë Allah i gjonahin. Edhe mo, mësa ta i dite, a i zëngini me fukarnat, fukaran, shkosh, lëmaf, të këputëm, të raskapitëm, dhe në këtë gjami të rështë dërë përdore, dashni, kush e moni, islami, feja Allah i braj, nesë, isha Allah e vazhëm këtëm, unë e pendali, që ka që mosat, velhamdulillah, rabbil alamin, el-fatiha.